Të dashur qytetarë të Republikës Kosovës, zinxhiri furnizues në Kosovë është duke funksionuar mirë. Dogana është duke vjuar punën si zakonisht. Maunet janë vazhdimisht duke hyrë në Kosovë dhe duke kryer procedurat e rregullta të zhdoganimit, natyrisht pas kontrolleve mjekësore. Madje rritja e importeve në ditët e fundit garanton që nuk do të ketë mungesë as të artikujve ushqimor e as të atyre të higjienës apo farmaceutik. Shitoret, furrat e barnatoret vazhdojnë punën për furnizimin e rregullt të qytetarëve. Përderisa bizneset e mbyllura, siç janë baret, restoranet, pubet, qendrat tregtare, me respektimin rigoroz të ndalesave të qeverisë, po japin kontribut në mospërhapjen e virusit korona. Sistemi bankar gjithashtu është duke funksionuar mirë, kryesisht i fokusuar në realizimin e pagesave dhe mirëmbajtjen e rrjedhjes së parasë së gatshme. Mbetet rekomandimi për shfrytëzimin sa më të madh të pagesave elektronike, karteleve bankare dhe bankomatëve, përderisa duhet t'ju shmangemi sporteleve bankare dhe rrafëve apo tollovive para tyre. Furnizimi me energji elektrike e me ujë të pishëm apo mbledhja e mbeturinave është duke funksionuar normalisht falë mira punonjësve të këtyre shërbimeve që nuk e ndalën punën e tyre. Edhe shërbimet si telefonia e interneti apo mediumet informative vazhdojnë punën për të mundësuar normalitet. Bizneset prodhuese private gjithashtu po e vazhdojnë prodhimin e mallrave esenciale. Në kohën e emergjencës nga virusi korona, ekonomia e Kosovës po vazhdon. Natyrisht, pjesëshëm duke organizuar punën me ndërrime për të zvogëluar numrin e punëtorëve të pranishëm në punë aq sa kjo është e mundshme. Qeveria është e vetëdijshme edhe për vështirësitë e të operuarit dhe humbjet ekonomike në disa sektorë. Ministria e Financave dhe Transfereve është duke përpiluar një plan emergjent të ndërhyrjeve për ndërmarrjet dhe ambistritë më të goditura. Njëkohësisht po punohet edhe në një mbështetje fiskale, më një herë pas përfundimit të situatës, në mënyrë që sa më shpejt të ringjallet ekonomia jonë. Familjeve që marrin ndihma sociale të martën do t'ua transferojmë ndihmat sociale 10 ditë para kohe dhe atë për 2 muaj në vijim. Me këtë, pagesa e muajit të dytë nuk do të hyjë në përllogaritjet e muajve në vijim, që do të thotë u falet përfituesve. Të gjitha ato gra e burra që po e mundësojnë këtë, meritojnë shumë mirënjohje e shumë falendrime nga të gjithë ne. Natyrisht, si ekonomia, ashtu dhe ambistritë dhe sektori publik, do të bartin bashkarisht barën e kësaj krize. Por, kjo nuk është koha të flasim për çmimin, është kohë solidaritetin në shoqërinë tonë. Shëndeti qytetarëve tonë është i paqëmueshëm. Ju faleminderit.